Mirëmbrëma për gjithë shikues të tribuna. Çano. 1 2 3 1 2 3 drink 1 2 3 1 2 3 drink 1 2 3 1 2 3 drink from back till I can't count. Me on records nuk jam on. Lidri Vula. Me provu ma shoma, vedem. Na vendus pak me bon new school dhe old school. Pse ki vendus me ndru Repturën? Unë i ka tjelin. Është Glam Radio, e mëngjesi këtu me Captain F. Na jemi njerëz që dojmë Prishtinën. Unë gjithmonë e kam dashur këtë shtet. Çka bën kjo më mirë? Edhe boni hallako me madhe shumë. Çdo gjë kam mbaruar me një lidhje.